Hapet kanë thirrur për ndërtimin e spitalit të ri të sëmundjeve të brendshme dhe spitalit të kirurgjisë pranë QSUT. Të pranishëm për hapjen e kantierit të ri ishin Kryeministri Rama dhe Ministri Amanastri Liu. Kryeministri Rama deklaroi se nisja e punimeve do të ofrojë dhe garantojë shërbime më cilësore për të gjithë qytetarët. Unë jam shumë i vetëdijshëm se sa shumë akoma duhet bërë në mënyrë që të kemi një spital qendror të standardeve të mira europiane në të gjithë metrat katror të territorit. Besoj që së shpejti, pasi të kemi ecur me këtë kantier të ri dhe do të mund të nisim edhe ndërtimin e një parkimi modern me këtë investim të ri dhe me çka ky investimi konsiderueshëm do të sjellë për qendrën, garantojmë një hop të madh cilësor, patjetër edhe një shërbim shumë efikas dhe shumë të integruar. Rama theksoi se qeveria ka në synimin e saj që deri në fund të këtij mandati të hapë edhe 300 qendra të reja shëndetësore. Po ecim me rindërtimin e qendrave shëndetësore. Ambicia është për të pasur 300 qendra të reja shëndetësore, të pajisura të gjitha sipas një standardi të paracaktuar me vëmendje nga Ministria e Shëndetësisë dhe me staf të kualifikuar. Nga ana tjetër, edhe ministra Augerta Manastirliu theksoi se ky investim pranë QSUT do të çojë përpara modernizimin e shërbimeve për qytetarët. Transformim rrinjësor ka qenë çfarë ka ndodhur në këtë spital nga dita që e mbani mend se si e gjetëm dhe detajet besoj janë krejt të panevojshme për të thënë, deri sot kur vëm gurin e themelit për projektin më të madh transformues të qendrës spitalore universitare Nën Tereza në dy shtylla kryesore thelbësore të shërbimit spitalor, siç janë mjekësia interne dhe kirurgjia. Sipas kryeministrit Rama dhe ministres Manastirliu, reforma në shëndetësi dhe investimet në infrastrukturë do të ofrojnë rritje të cilësisë së shërbimeve, si dhe do të rikthejnë besimin e qytetarëve tek bluzat e bardha.